Kush ka dëgjuar sot Edi Ramën të flasë për buxhetin me siguri që do të ketë qeshur, por në fakt është një situatë për të qeshur e për të qarë, një situatë tragjike. Pas 8 vitesh dështime, me mjeshtrin më të lartë mashtrimit, Edi Rama premtoi sërisht as më shumë as më pak po shëndetësin falas. Nuk ka tallje më të madhe për shqiptarët. Një kryeministër që në ditët e fundit karrierës politike përpiqet të kapet patfijes bari dhe të bëj shqiptarët për budallënj duke u premtuar sërish shëndetësinë falas. Në një vit qytetarët shqiptar paguajnë mbi 400 milion euro në sistemin shëndetësor privat, sepse Edi Rama vetëm e përkeqësoi gjendjen e spitaleve publike duke i çuar paratë te koncesionet e tij korruptive. Buxheti i vitit 2021 do të jetë akoma më i keq për shëndetësinë, për arsimin, për infrastrukturën publike, për të papunë për ata që kanë ndihmë ekonomike, për familjet që nuk kanë akoma një shtëpi nga tërmeti, për profesionistët, për biznesin e sidomos për biznesin e vogël. Ky është një buxhet që nuk e mbështet rritjen ekonomike, nuk e mbështet zhvillimin, por i çon paratë në pak xhepa që kanë lidhur kontot e tyre bankare me fatin personal të Edi Ramës në pushtet. Buxheti i vitit 2021 është lajmi i keq për çdo shqiptar që sot vuan aktet e papërgjegjshme 8 vjeçare të qeverisë kalbur nga korrupsioni. Fatmirësisht, ky është akti i fundit i Ramës si kryeministër.